sinqerisht ndihem shumë I zgjënjur për vetë fati se këto shqiptarë sot kishin mundësinë të rritë në historinë e qytetit Shkodrës, që në figurat më të mëdha të kombit shqiptar, neri kombit, tarnjeri vitit, tarnjeri shekullit, një më të lojtar më të mirë të gjitha kohëve në futbollin shqiptar, të përbuzit të gjithë mënyrët. Binkes, sepse nuk është as politike, por të pozitivisht gjë për Ramazan Ragamin, unë besoj se edhe një fëmijë 5 vjeç I di mëritë e dia. Është njeriu që ka ba UEFA-n për 18 orë me rresht. Në Zvicër, mbledhje maraton që të ndryshohet rregulloria e futbollit shqiptar, që një lojtar nuk mund të gjojë më shumë se një penallti. Zan Ragami, unë kam pas rastin dhe fati të shikoj emrin e tij dhëndër me shkronja arit në Union Zvicrës, si njeriu që ka ndryshuar rregulloren e futbollit botënor. Dhe sot ky njeri që I ka dhënë jo Shkodrës, por gjithë Shqipërisë mos të merret për bazë, e ku? Në sheshin para stadiumit, në sheshin që I dha jetën dha çdo gjë që ky popull, vllaznia, kombëtari I Shqipërisë, si lojtar, si trajner, mos miratohet.